So the economy minister delivered the televisione ora. Potrei dire infatti che perché sta così per severe i transitori. Ma perché non posso che perché se lo dire non viene da porto lo dire per us e perché sto così per se cambiare lo stesso come si se ne vede e tan politica. A me non so di promenire se mund të sakrifikohet 3 muaj pushtet për të treguar se jemi gatshëm në çdo moment për të bërë shtet, apo mendoni se kjo është një përpjekje e papastër nuk sjell asgjë të re. Shteti nuk bëhet duke sakrifikuar parimet themelore dhe duke grisur kontratën me qytetarët që votojnë. Kaq e thjeshtë është kjo. Opozita mund ta kërkojë, është në drejtën e saj, e kërkoj në forma krejt vulgare duke përgatitur një zjarrvënie të përgjithshme, u doj vetë, nëse duan të vazhdojnë të kërkojnë, janë në drejtën e tyre, po kjo nuk ka për të ndodhur.